Respekte për ty, Flori, mos ta ndjej fare, sepse ka plot që të kanë zili, po ti je gjigant në biznesin tënd, vëlla. Alban Tirona, të përshëndes dhe të falenderoj nga zemra për komentin tënd pozitiv. Njerëz që vërtet na kanë zili, ka njerëz që janë smirëzinj në këtë botë, por më vjen mirë diçka që më shumë janë ata që më duan dhe bëjnë komente pozitive si puna e Alban Tiranës, sesa nga ata që na kanë inat. Po ju përshëndes nga dyqani im gjigant Veshje Sportive Brian, ku komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne, jemi pas një dyqan tjetër gjitur. Punën e kam ndjekur me një pasion shumë të madh dhe me sinqeritet të plot. Prandaj jam këtu ku jam sot. Ne do të gjeni produkte cilësore dhe tepër të veçanta. Si Veshje Sportive Brian nuk ka në qytetin e Korçës. Flasim me vepra, jo me thashethemet e zilisharëve, se zilisharët atë punë kanë. Nuk duam t'ju japim shumë vëmendje. Duam t'ju japim vëmendje njerëzve pozitiv që më ndjekin dhe më respektojnë dhe vinë vizitojnë dyqanin tim gjigant. Ejani me mua t'ju tregoj dhe njëherë se çfarë produkte kam brenda. Ky është dyqani im. E theksoj që nuk kemi dyqan tjetër ngjitur. Komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne, përveç se hyrjes të pallatit. Gjeni shumë modele të kostumeve, duke nisur që nga 25.000 lekë të vjetra dhe më pas kemi deri në 150 dhe 160.000 lekë të vjetra. Gjithmonë flasim për gjëra të mira, oferta ekstreme dhe reale që nuk i ka bërë askush në Shqipëri. Dyqani i madh, kemi shumë modele të xhaketave, të kostumeve, kemi të holla, të trasha, cilësi të ndryshme. Styna kemi akoma gjendje, 25.000 lekë të vjetra. Ju kam thënë që kur nxjerr Briani një ofertë, ka gjendje sasi, nuk nxjerrim XLN në reklam sa për të dukur, sa të shikoj tjetri që janë ne kemi oferta ekstreme dhe kur vinë klientët në dyqan pastaj t'i themi që s'ka. Tek ne gjithmonë ka. Ka raste pastaj që kemi shitur dhe 500 copë kostume brenda 3-4 orësh, por që përsëri sjellim ofertat që ju kërkoni. Të nderuar miq, unë nuk kam zhgënjyer askënd deri më sot, prandaj jam këtu ku jam sot. Që ju flas me një dyqan kaq gjigant dhe me kaq shumë e shumë produkte cilësore dhe të bukura. Këtu jemi tek sektori i xhinseve. Edhe këtu kemi shumë shumë produkte. Xhinset janë fantastike, duken që këtu në video nuk kanë nevojë për shumë fjalë. Shumë modele të kostumeve, shumë modele të atleteve, Philipp Plein, Versace, Dolce Gabbana, Alexander McQueen. Tek ne do të gjeni dhe atlete 15.000 lekë të vjetra, por dhe një atlete 250.000 lekë të vjetra. Sektori kostumeve Adidas, këto janë modelet e vitit 2026. Modelet janë të ndryshme, ka me tut bluz, ka me xhaket me zinxhir, por që këto janë gjëra të bukura dhe të veçanta që i kemi vetëm ne në të gjithë Shqipërinë. Si dhe kostumet mikrofiber që kemi kaq vite, ja kemi dhënë shumë klientëve, janë mikrofiber pambu nga brenda. Kjo është mikrofibra origjinale. Ngjyrat janë të ndryshme, modelet janë të ndryshme, tu flasim për gjëra të mira. Të gjithë ata që i kanë blerë e dinë se çfarë kostume ka Veshje Sportive Brian. Miq, videon e bëra për të përshëndetur dhe falenderuar njerëzit që më ndjekin dhe bëjnë komente pozitive. Ndërsa ju që na keni zili dhe inat, vazhdoni të na keni sa më shumë. Veshje Sportive Brian çdo ditë është një shkallë më lart. Ju përshëndes dhe ju falenderoj nga zemra.